Luksi nuk është një çantë Chanel. Është të ngrihesh në mëngjes pa vënë alarmin dhe të kesh një motiv të fortë për të nisur ditën. Luksi është të kesh gjithë kohën e duhur për mendimet e tua dhe të krijosh. Të dëgjosh trupin tënd dhe ti të ofrosh të gjithë relaksin që trupi yt ka nevojë. Të kuptosh dëshirat dhe nevojat e tua. Të mësosh të gjesh qetësinë dhe ekuilibrin brenda vetes. Të dish të pushosh. Të rebelohesh sepse jeta është një e vetme dhe nesër do jetë vonë për gjithçka. Të mbyllësh sytë dhe të reflektosh edhe një herë për ëndrrat e tua. Luksi është të marrësh frymë thellë dhe të ndalesh për një çast e të kuptosh nëse jeta që po jeton është vërtet e jotja. Luksi është të dashurosh me vërtetësi e pa frikë të thuash të dua. Edhe në perëndimet e diellit mos ndjesh asnjë pendesë apo peng në zemër. Luksi është të dish të jetosh, pra nuk është një çantë Chanel. Maklena Nika.